sot në ora 7-10 minuta në mëngjes. Fatkeqësisht pacientë e cila ka qenë identifikuar para 3 ditë me virusin COVID-19 ka ndruar jetë. Ky lajm është tashmë është i vërtetë dhe është ka qenë edhe në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik i lajmëruar. Pardje janë bërë 25 testime në fshatin Korish. Pjesa më e madhe apo kanë qenë familjar, por edhe persona eventual të kontaktit të personave të pacientes në fjalë, e cila tashmë ka ndruar jetë. Dhe fatmirësisht asnjë nga 25 testet që janë bërë, mbrëmë kemi marrë rezultatin nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik dhe nuk ka rezultuar asnjë nga ata pozitiv. Kështu që të gjithë personat të cilët kanë patur kontakt me pacientën në fjalë kanë rezultuar negativ dhe kjo është një lajm i mirë mbas këtij lajmi fatkeqësisht që ka ndruar jetë. Kjo është tashmë një lajm i mirë që personat në fjalë nuk kanë rezultuar asnjëri pozitiv. Ne i kemi patur edhe dy raste të mjekëve të cilët janë testuar para 5 ditë, sepse ka qarkulluar një dezinformat apo një shpifje në rrjetet sociale, por e cila u bua edhe mediale, gjëja se janë mjek të shërbimit urgjent të infektuar, ndërkohë që na më njëherë me kërkesën e detyrisë komunale të shëndetësisë kemi kërkuar nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik që t'i bëhen testet mjekëve të cilët kanë patur kontakt me rastin e dytë i cili ka rezultuar pozitiv në komunën e Prizrenit. Fatmirësisht edhe ata kanë dalë negativ,